Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Sytë e tre personave nuk do ta shohin zjarrin e xhehenemit. Luma i që ul shikimin kur pran ti kalon një grua, apo kur ai kalon pran saj. Luma i që kur lexon gazetën, i largon syt nga pamjet e turpshme dhe të papërshtatshme. Luma i që ruan syt nga shikimi videove të këqija, të pamoralshme. Lum për të, nga që e ka përgëzuar, i dërguar i Zotit me fjalët. Syt e tre personave nuk do ta shohin zjarrin e xhehenemit, pra nuk do të dënohen në të, dhe në mesin e tyre e përmendi, syrin që e ul shikimin, para gjërave që Zoti i ka ndaluar.